është lehtë të lexosh në verë kur gishtat të dirësiten edhe ke sikletin e vapës, por përsëri lexohet. Mendja mund të punojë, ndoshta jo njësoj si në dimër apo si në stinë më të freskët, po punon. Kërkoj një gjë që të më hapi një horizont të ri, të më hapi një botë të re, një botë kuptim tjetër. Në një farë mënyrë ata libra që ta çajnë Kafkën, pavarësisht se është dimër apo është verë. Mua si specialiste letërsie, sigurisht nuk më bëjnë përshtypje stinët. Dhe libri që do të sugjeroja tani, duke kërkuar i takën të Frederik Reshpjes, nuk është një libër vere ose një libër pushimesh. Ekziston një opinion i përgjithshëm nga njerëzit dhe opinion false, që në verë njerëzit duan të lexojnë gjëra të lehta dhe është e nevojshme të lexojnë tekste të lehta dhe shumë kollaj të asimilueshme. Në gjykimin tim fakt është e kundërta, sepse duke pas më shumë kohë në dispozicion, ke mundësi të lexosh tekste të cilave ke mundësi të rikthesh, të analizosh, të shqyrtosh, mbas të kontrollosh dhe referencat të treta që ato japin brenda. Shumë është ndryshuar bota ime që atyre mëngjeseve me diell, kur pata filluar të njoh se janë dy jetë të ndryshme. Ajo e ëndrave dhe ajo e së vërtetës. Shtëpia e madhe asaj kohë është shembur tani dhe gërmadhat e plitharve janë kaq të trishtme. Mburima ku uji gurgullonte me fluska të rumbulla u mbulua me gurë balt, më mashkoi në të shumët ku më prete mua. Asoherën në kohën e foshnjërisë sime, Perëndia ishte një plak i lasht fort, i plot nga shtati, që rrinte diku atje lart, këmbëkryq. E qepte me gjilpër shajak të bardh për të veshur botën. Ju të tjerët mund të shihnit ndryshe, po unë, Theofil Kostori, kështu e shihja. Këtu kam me vete Ago Jakupi e rëfenjat të tjera, një botim i vitit 1923, bërë me shpenzimet e vetë autorit, kur jetonte në Tiranë. Vepra e Kutelit nuk është jashtëzakonisht e gjerë në se Kutelit si autor. Do të thotë, ata tre vëllime me veprën e tij në prozë dhe poezi mund të përpijen qoftë edhe 10 ditë. Është një autor që lexohet shpejt dhe lehtë. Por sigurisht nuk përpunohet shpejt dhe lehtë. Lë atë nga mbrapa si verat e mira të shihen që mbetet edhe një ditë më mbrapa. Në kontekstin e këtyre ditëve të fundit ku shqiptarët mbare prap merren me përkatësinë etnike të Vojsavës, nënës Skënderbeut, kam idenë në vend që të bëjnë zhurm, më mirë t'i kushtohen pak mënyrës se si e përçon në letërsinë e tij patriotizmin Mitrush Kuteli. Është një autor që nuk e haron asnjëherë në tekstin patriotik. E ka aty gjithmonë, dikur është më i ndjeshëm dhe dikur më pak i ndjeshëm. Konstantinopoja, Edmond de Amicis. E njohim më shumëti për romanin Zemra, e përkthyer edhe në Shqip. Megjithatë, Konstantinopoja është kryevepra e fshehur e de Amicis. Është një përshkrim i vizitës që ka bërë de Amicis në Stamboll në gjysmën e dytë të shekullit 19, 1874, dhe kështu përshkruan që nga qasin e parë ku shikon konturet e kishës madhështore dhe shumë sofistë kësa afrohet nga deti me anije, një mëngjes, një agim, përshkruan në rrugët, palatet, sokakët e ngushtë, banesat osmane, përshkruan zonjat e mbuluara, e eunukët, banorët, pazarin madhështor. E pastaj, si të gjithë, bënda i pelegrinajin tek e mrekullueshmja Shën Sofi, duke hyrë, duke përshkruan nga jashtë, në fillim dhe pastaj nga brënda. Në
në një përkthim në shqip të mrekullueshëm, siç rall herë kam lexuar libra në shqip pak më to 20 vitet e fundit. Një përkthim i Shtërvjellës që i përgjigjet kam përshtypjen, nuk e kam krahasuar, por që i përgjigjet ndenjësisë originalit, dhe që pasuron mendjen e lexuesit me fjalorin e mrekullueshëm që përdor. Përkthimi është i Luana Omarit. Dritçim Ademaj, një autor shqiptar, nga Prizreni. Pas tre librave me poezi, Dritçimi provon për herë të parë prozën. Dhe është një prozë matan pritshmërive e mrekullueshme. Është një roman jo fort i gjatë, ku, ashtu si e thotë dhe titulli, nuk ka heronj dhe nuk ka buj, ka një rëfim të përbërëndshëm, të idealoshi, i cili pasi i mbijeton luftës dhe masakrës Kosovës, ka emigruar dhe rendit për jetimet e tij në një qytet të huaj. Është një roman që ngre pyetjen ç'është njeriu, ç'është vlera e jetës së njerëzit, ç'është vlera e ndjesive dhe ç'është vlera e marrëdhënieve mes njerëzve. Sa kuptim kanë këto, qoftë kur je përballë një gotë birë, apo qoftë kur je përballë një masakre, një ushtrie, ka një kthim tek njeriu, tek individi, ka një kthim tek e brendshmja e çdo njeriu, cilin mbetet lexuesit ta vendosë se është thënë dhe shkruar mirë apo jo, por që për mua është një libër që do ta këshilloja dhe sugjeroja për të lexuar. Që të mos ketë asnjë keqkuptim, Helen Grutjeni ishte jo vetëm e sjellshme, por edhe zemërmirë dhe e zgjuar. Mirë po ajo, nëse më kuptoni se ç'dua të them, nuk kishte forcë t'i kundërvijej historisë, t'i kundërvijej politikës, biznesit të shoqit, por as atij vetë shkatërrimit të tmerrshëm, drejt të cilit ky djalë po shkonte me vetdije. Janë të vërteta ato që ju kanë thënë njerëzit. Emri i Margaretës nuk u tradhtua. A i kishte glabruar tër kulturën e perëndimit, dhe çfarë kishte në dorë? Vetëm një shuk fare të vogël muti, në më pyetëshi mua, dhe gjithnjë i konfrontuar me këtë mutësi të papërshkrueshme. Shumë kalorës, bambergu, brenda vetes, dhe shumë pak luft fshatare, që kur isha një spurdiake 14 vjeçare në shkollën popullore në vitin 1927, bëra një kurs për sfondin politiko-shoqëror të luftës fshatare, dhe mbajta boll shënime, kështu që e di mirë se kalorësi i Bambergut nuk ka të bëjë as pak me luftën fshatare. Ju lutem shumë, përjani një herë ato balluke dhe ruajani atë mjekër dhe shihni pastaj çfarë del, çfarë mbetet prej tij, një shën Jozef pa vlerë dhe i shpëlar. Portret grupi me një zonjë, pavarësisht nga titulli, nuk ka lidhje me një figurë femërore në veçanti. Rrotullohet gjithë historia rreth një gruaje, por në të vërtetë, duke treguar se cili prej personazheve, historinë e Leni Pfeifferit, tregojnë rrëfin historinë e luftës së dytë botërore, se si është përjetuar nga gjermanët. Bëli ka fituar çmimin Nobel me këtë libër dhe unë kur e kam lexuar këtë libër jam manitur dhe aty jam bindur plotësisht se çfarë është letërsia e mirë, letërsia që të emocionon, të mallëngjen, të jep atë forcë dhe të tregon të rrëfin një histori. Nuk shfaqet Leni si një personazh që të flasin me gojen e saj. Vetëm nga fundi i librit, kur të gjithë personazhet që rrethojnë që janë emigrant mbi të gjitha, kërkojnë ta shpëtojnë shtëpinë e Lenit nga persona të tjerë gjerman që duan t'ia rrëmbejnë. Pra, kemi edhe një themi një manifest njerëzor. Humanizmi që ka ky libër dhe Leni është personifikimi i Gjermanisë dhe i pjesës humane të asaj që ka mbetur ose që asaj që ka lejuar lufta e dytë botërore dhe globalizimi i mëpasshëm që ka sjell ekonomia dhe bumi ekonomik që pati në vitet 60-70 Gjermania. Më duhet të përktheja një libër shumë të vështirë në atë periudhë, Muza e Hares. Duke qenë se një pjesë e librit ishte në sicilian, në dialektin sicilian dhe e kisha vendosur ndërkohë që duhet të zgjidhja një dialekt të jugut. Dhe
Hollumtimi që bëra më çoi tek musin e kokalarit. Ishte një pasuri prallore, frazeologji, shprehje popullore të krahinës së Gjirokastrës. Unë zbuloj një gëllë shumë përparimtare, sidomos në pjesën që ajo përshkruan jeta ime universitare, përshkruan mënyrën se si një grua në vitet 30 në Shqipëri, sapo kishte mbaruar studimet e shkollës mesme dhe ëndërronte që të bënte një studim universitare. Unë jam shumë e përfshirë në fakt në Primo Levin tashmë sepse jam në thimesi për të armë pushimit, vazhdimit të a është vallë njëri dhe përshkruan me pen të hidhur, por duke qëndruar i ftohtë. Ai nuk përfshihet emocionalisht, ai nuk të shkakton atë ndjesinë e mëshirës. Përkundrazi, të shkakton ndjesinë e revoltës. Asnjë në kampin e përqendrimit nuk u përpoq të vriste veten, sepse aty gjithçka u shndërrua në instinkt, u azgjësua mendimi. Dhe në çastin që azgjësohet mendimi, do të thotë që njeriu kthehet në një kafsh që thjesht zbaton edhe kërkon të mbijetojë nëpërmjet instinkteve të veta. Ne shikojmë që vetë hebrejt me njëri tjetrin, të burgosurit politik, i punojnë rrengje njëri tjetrit për një copë bukë, për një veshje, për një këmishë. Nga ana tjetër, janë të dyja fytyrat. Kemi edhe një fytyrë njerëzore, siç është fytyra e Lorencos, një punëtor që kishte ardhur dhe punonte jashtë kampit të përqendrimit. Levi e përshkruan si një nga figurat dhe thotë që Lorenzo jam më kujtoj që qenia e njëri nuk kishte marr fund dhe më kujtoj që dhe unë jam prap njëri. Mënyra se si njerëzit largoheshin nga jeta, vdisnin, përfundonin në atë prag të lirisë dhe ajo çka mbetej ndahej buka, një racion apo diçka tjetër çka ngelej ndahej mes të gjallëve, që në fakt për brënda ishin të vdekur, por thjesht kishin instiktin e mbijetesës, është një nga gjërat më të rënda që ty vërtet të japin ndjesin e një rëndese shpirtrore. Por thash, dhe me thënë, është ajo rëndese shpirtrore që duhet atë qoj, ose të paktën këtë ndjesin më ka dhënë mua në revoltë. Edhe punëtorët shqiptarë që qëndronin rreth meje, dukeshin të emocionuar dhe të mrekulluar. Ishte ajo, koka e parë që zbulonin në butrint. E larë vazhdimisht për të shquar më mirë gjatë punës delikate të nxjerrjes nga dheu, koka zurit shfaqej në gjithë madhështinë e vet, me dritën e bardhësisë së mërmerit që kontrastonte me errësirën e plumbt të baltës, dhe që ja nxirrte në pa edhe më qartë i parë të mrekullueshme, që ashtu e paprekur, si vetëm një yni mund të ishte. Pas ka dhe hundën, u thriste shokëve një punëtor. Dhe ai i pushtuar nga emocioni i thellë që mund ta kuptoj vetëm ai që pyet me kazmën nën tokë, ai që me pasion të lindur dëshiron të fut duart ngjirin e tokës nën për t'ia zbuluar të fshetat, për t'ia kthyer dritës, botës. Ato thesare të mrekullueshme që ngjarjet e hershme kanë varrosur dhe shekujt kanë lënë harresë. Shpresat tona të dridhura nuk mbetën çgënjyera, se mundimet tona u shpërblyen me një nga gëzimet më të mëdha. Koka ishte një original grek i punuar në mënyrë të shkëlqyeshme, koka e perëndeshës së butrintit. Ka pak ditë që libri ka dalë në treg, trajton sitin ton arkeologjik dhe jo vetëm arkeologjik, po dhe natyror, mbase pak të gjykimit tim më të bukur, më magjik. Libri është i shkruar nga vetë udhëheqësi i misionit arkeologjik që zbuloi butrintin në 28-ën. Ajo që bën përshtypje është që libri ruan të njëjtin ritëm që ruajti Ugolini kur zbuloi butrintin. Nëse mendojmë për sa kohë ka zbuluar Ugolini butrintin, pra vetëm 4 vjet. Kjo është një gjë që sot nuk kishte për të ndodhur asnjëherë. Domethënë sidhet aty tipi do donin minimalisht 15 vjet të zbuloheshin. Libri është një përmbledhje kujtimesh, mendimesh, ndjesish të vet Ugolinit. Gjua nuk është prekur, pra ka, po themi edhe pak stilistik
shumë estete, po themi, është pak librin vetvete ndjen pak gjurmët e fashizmit. Mos harojmë që Ugolini ka qenë i dërguar i fashizmit në Shqipëri. Njëri nga librat është i Vincent de Kompë, ka pak kohë që ka dalë në treg në Shqipëri, mund të mi ka rreth një muaj, vjen me përkthim të Elvis Hoxhës. Përfshin një harë kohor të filozofisë franceze që shkon nga vitet 30 në fund viteve 70, periudhë shumë e rëndësishme për filozofinë e vetëm franceze, por për filozofinë europiane për gjithësi. Dim që filozofët e viteve 60 në Francë kanë ndiku më pas gjitha politikën, po themi dhe opinionin publik që u krijua më vonë. Dhe se si të gjitha këto ndryshime pastaj ndikojnë, zdiskutohet edhe publikun, studentët, prodhimin letrar të kohës, duke marrë në revizionim filozofë si Sartre, Derrida, Foucault. Pra, filozofët që u bën, po themi, yjet pop të kohës, eftën, kujtëm që ndikime ka pas Foucault, në studentët francez, po jo vetëm francezër, në konventat europiane. Domethën ishte gjithaj një frym tjetër që u ngrit dhe që krijoi një trinom të pasgjithshëm që ishte politik, letërsi edhe filozofi. Personazhi kryesor është Selim Sinaj. Selim Sinaj është një djalë i cili lind ditën që India fiton pavarësinë. Pra, çlirohet nga kolonializmi. Dhe Selim Sinaj zbulon që kishte fuqi të mbinatyrshme. Kishte fuqi telepatike. Me kalimin e kohës zbulon që nga një periudhë, një orë e caktuar, ndërmjet cilës të gjithë fëmijët që lindin kanë fuqi të mbinatyrshme. Dhe vendos të krijojë, po themi, një kongres, një grupazh të këtyre fëmijëve, fëmijët e mesnatës. Ajo që është e bukur nga libri është që libri ruan një strukturë që është struktura narrative e 1001 netëve. Një strukturë e cila gjendet shumë edhe në Ballkan. E gjem ke Orhan Pamuku, e gjem ke Ismail Kadareja, e gjem ke Enardi Maqedonas, e gjem në shumë autor tjerë. Në këtë mënyrë, po themi, libri i thuk shekuit me disë njëri tjetërit, që për shembull është karakteristike e prallave indigjene indiane. Në prallat indigjene indiane është gjithmonë një personazh i cili në një moment flet në vetë të parë dhe në një moment i referohet vetes në vetë të tretë. Dhe kjo është tipike e atij lloji folklori. Dhe është një mjet stilistik që sot në romane që trajtojnë tema kontemporane nuk përdoret. Dhe kjo, po themi, paqartësi, Kjo gjë që t'jep një moment distraksioni, një moment pasigurie, në fakt t'jep një panoramë shumë të bukur të një libri i cili nuk identifikohet sakt në kohë, sepse mund të trajtohet një tematikë shumë aktuale, por me një stil që është një stil folklorik. Shi, ti fëmi i vogël që qanë prej mira vitesh, për ditën tënde të pangushëlluar, shfaqet dhe zhduket i taka nën pasioneve të timash. Zot, jam të mërësisht i vonuar, tani duhet të isha diku për të ishijut. Tek dritarja fëmija lakuriq më vështron me sytë prej uji. Për ditë më duhet të nëzitoj drejt diçkaje që nuk është, por nuk jam një odisej shpikur. I takën time e kam shpikur vetë, se kam nevoj të domosdoshme për ishuj. Më vështron me sytë prej uji, të dritarja fëmija lakuriq, bie një takat e legjendave pas bregut madhështor të vetmis. Lexuesit, shijuesit e poezisë më sakt, do të kenë tani në dorë një libër, një përmbledhje poetike duke kërkuar i takën, një seri tingujsh, imazhesh, ndihimesh, plot sensualitet, plot trishtim, edhe plot emocion. Duket sikur është derdhur gjithë pikëllimi i planetit këtu në poezinë e Reshpjes, por e dini një pikëllim i bukur, shumë i ëmbël. Duket sikur janë gjithë ngjyrat e agloshave, të shpellave, perënditë i lire, gjithçka përcjell me një tis legjende, me një hir legjende.
besoj lexuesit e kanë parasysh ecurinë e jetës tij në burgje, në diktaturë, ka provuar torturën, ka provuar censurën, pastaj në letërsi. Dhe ky është ishulli i ndëruar për të prehur pas kaq vitesh endje. Por nga ana tjetër është edhe një idealitet, një vend ku njeriu i fshihet të përditshme së vrazhdë. Dikur e kupton që nuk ka i tak, që ajo nuk ekziston, dhe është një iluzion, është diçka e ëndërt. Kenzaburo Oe është shkrimtar japonez që ka ardhur në Shqip me dy tituj, Vdekje nga uji, përkthyer nga Bledar Kurti, dhe I ndërruari I shejtanit, përkthyer nga Rudi Erebara. Është 80 sa vjeç shkrimtar japonez Oe, nobelist. Në të dy librat, përmes intrigës dhe me këtë rast përfitoj të them që nuk më ka ndodhur ndonjëherë që të lexoj 500 faqe brenda një dite. Kaq I rrjedhshëm është narracioni dhe kaq intrigues. Po Kogito, pra personazhi kryesor, I cili është dhe alter ego I autorit, ndërmerr të shkruaj një roman për vdekjen e teatrit. Vdekja e teatrit ka ndodhur shumë vite më parë kur Kogito ishte fëmijë. Ai vetë ka shoqëruar teatrin në një varkë, në një shi të rrëmbyeshëm një natë të stuhishme, dhe në këtë varkë ka qenë dhe një sunduk I kuq plot me letra dhe dokumente të rëndësishme. Në fakt Kogito nuk e mban mend mirë nëse ngjarjet kanë ndodhur pikërisht kështu, apo disi janë dhe pjellë kujtesës së tij, mbase fantazia, se ishte një fëmijë me shumë fantazi, ai ka parë gjithmonë teatrin si një hero, si një njerëz I cili ishte shumë I lartësuar. Mëson gjatë rrugës së jetës së tij se në fakt ai ishte nisur për të bërë një grua shteti, për të përmbysur Perandorin së bashku me disa militarë të tjerë. Po I them dy fjalë edhe për librin tjetër, I ndëruari I shejtanit, për fabulën tjetër gjithashtu shumë intriguese, e cila e mban leximin pezull. Përsëri është Kogito, pra personazhi kryesor I cili ishte personazh edhe tek Vdekja nga uji. Është në një udhtim me disa pasagjerë në një tren kur provon të vër disa kaseta që ia ka lënë si dhuratë, më thonë se djallëzisht miku I tij më I ngushtë, Goro. Atëherë, pa shtypur ndoshta butonin play, gati fatalisht dëgjohen disa tinguj të pacip gruaje në aktin seksual gjatë orgazmës, të cilat I alarmojnë shumë pasagjerët. Më vonë zbulohet se është një seri kasetash të marra nga përgjimet. Më shumë nuk do t'ju them për këtë roman, sepse nuk dua të zbuloj trillet dhe të papriturat që përmban rrëfimi I tij.